i parruar qofë kujtimi tyre. Shumë premtime, por pak rezultat. Ky ishte përfundimi bilancit të bërë nga ish-deputetët e Partisë Demokratike për procesin e rindërtimit, vit pas tërmetit të 26 nëntorit. Kalvari i tërmundimeve të dëmtuarve nga tërmeti për Grita Dumën nuk ka përfunduar, ata thot ish-deputetja, vazhdojnë të mbajnë bisupe peshën e sorollatjes. Si në ditët e veta më të zezat kësaj tragjedie, janë përdorur si kavje, nga një ekran në një ekran tjetër. I është reklamuar fatkeqësia për të mbuluar dobësinë dhe paaftësinë. E provuan dhe e pan që për Edi Ranën janë shifra, jo njerëz. As bonusi i qiras për Partinë Demokratike nuk ka sjell një ndim për qytetarët. Ashtu quajtur i bonus qiraje që jep qeveria është një zgjidhje pas zgjidhje. Asnjë prej fermerëve nuk e ka luksin të largohet nga shtëpia e tij dhe me bonus qiraje shkojnë të jetojnë në qytet. Për shkak se brenda atij obori në atë shtëpi të rënuar ku ka dhe çadrën, aty është gjithë jeta e tij, është ekonomia e tij, është gjëja e gjallë, është baktia, është praktikisht gjithçka për cilën ai jeton. Rindërtimi është ndalur qëllimisht për Selin Blu, por ish-deputetët e saj ky proces do të përdoret për qëllime elektorale. Ata harxhuan kohën duke zvarritur procedurat në mënyrë që klientët e qeverisë të merrnin copën e tortës nga fondet e rindërtimit. Procesi rindërtimit është një dështim që rëndon gjithmonë më shumë në xhepat e familjeve shqiptare. Hajdutët e fatkeqësisë kanë shpikur e rishpikur procese mënyra tenderimi për këto objekte rindërtimi. Duke u ndalur edhe në bilancin e dëmeve në infrastrukturën arsimore, ish-deputeti Luciano Boçi tha se një vit pas tërmetit, 23.000 nëse mësues vazhdojnë të vuajnë mungesën e shkollave në të gjithë vendin.